Padim është okay? Akuzon njëri për të. Dhe nuk pres që ti të më kthesh ca përgjigje, siç ja kthen ku diun Filanit dhe Fistekut në këtë shtëpi. Që të përgjigjen skutave. Po më thua, po e rëndon. Po je duke më kujtu një histori që unë ja kam thënë asaj në sy. Ti çaj hyn. Jo më mua, me mua, me mua, jo me atë. Po edhe ty ta kam thënë në sy. Po pra po. Ç'a po për ç'a po marr përsërit? Si e i qartë? Do më usheru prap. Jam shumë i qartë, jam shumë i qartë. Do më usheru prap. Jam i qartë, jo, jam shumë i qartë. Po atë për ç'a përmend? Po sepse po më rëndon me këtë gjë. Të dukem Juli un. Po më rëndon me këtë gjë. Po s'po të rëndoj fare o burr. E goca ka shumë ka qenë grob dia the aty aty. Kush e po, ka qenë shumë keq. E kam thirr dy herë sepse keq për vërtetë. E di. Për vërtetë. E di. E di. Pa llogarit lojën fare, për vërtetë. E di. Jo nuk e di ti. Ti nuk e di. Se ti s'ke besim, një dhe ti e impenjuar ke Juli. Nuk e di fare. Se po ta di do ishte ndryshe me ata. Zdo bëhe mbretëreshën dhe me ata. Ti e të bo mbretëreshën me ata. Po ajo është budalaqa. Ajo është budalaqa. Që të rrity nga pas. Nuk di do më thanë. Sa më keq të trajtoj i mashku me sa duket aq më shumë bie në të. Se ti këtë po bën me ata. Po bën mbretëreshën me Aidin. Ke zgjedhur me u boti predator, kështu ai që gjuhet. Me boti damën, dhe ajo me bë. Nëse, ky është mendimi im. Ti je nuk ka lidhje me lojën, ajo që kam parë dje ke ide. Po, me lojën, po me lojën. Dhe po them Lene Vezon se nominim është. Është thjesht një nominim Lale. Okej? Okay? Nuk është gjë për të majtë këtë surratin me Edin e me ma bo Edin këshu në pikë të fundit prapë për Vesën. Qa më beti o burë? Qa më beti duhet di unë për të shqetsu për një nominim? Ha, qa më beti duhet bëj? Sepse më vjeni natë o burë, për qa i trajton ashtu atë galsën? Për qa i trajton ashtu atë galsën? Për qa duhet ty si silëm unë me atë si më rembeshun me atë? Qa të duhet ty o burë? Ti nuk bërin do të marrë dënja ime me atë? Nuk po ta bëj. Se si ke ato dy pare tru, fare. Nuk po e bëj. Nuk po e bëj. Nuk po bëj. As po futem në mes, nuk po e bëj. Nuk më nxëm, o burë, se jam shënda.